Gjermania mbështet fuqishëm antarësimin e Kosovës në Interpol. Këtë e konfirmoi letra e kancelares gjermane Angela Merkel drejtuar kryeministrit Ramush Haradinaj. Nëpërmjet një postimi në Facebook, kryeministri i Kosovës shkruan se mbështetja e fuqishme e Gjermanisë mike për antarësimin e Kosovës në Interpol vjen në një moment kyç për konsolidimin e pozitës në arenën ndërkombëtare. Kancelaria Angela Merkel vënë pas se ky akt do ta fuqizojë integrimin e Kosovës në bashkësinë ndërkombëtare dhe është në shërbim të përmirësimit të bashkëpunimit në fushën e sigurisë dhe hetimit të krimit. Kosova synon të pranohet më 29 tor të këtij viti, kur mbahet asambleja e përgjithshme e Interpolit.